Për çdo problem ose informacion tuaj, X-Fare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0679 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e X-Fare. Bravo Goca! Bravo Goca! Hajde se sot me Fixin jemi bashkë me fëmijët. Bashkë me Me shëndet mirë. Faleminderit. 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 Po. Ora e fizikulturës. Po. Në shkollë. Ku bëhet? Në Taracë. Në Taracë. Ja. Po ku bëhet më dev tani ose në palestër ose te oborri i shkollës? Jo. Si jo? Jemi ndryshe këtu në Sauk. Si jo, Sauk. Tek shkolla Sandër Prosi edhe Mustafa Grebleshi se janë ngjitur me njëra po, tjetrën. Po, po, janë afër, po. Kalamajt nuk e bëjnë as në obor, as në palestër ku ma gjem. Po, po në rrugën, në rrugë. Po, po më fal, pse në rrugë më vlla? Po sepse të tilla kushte kanë këto shkolla, ndërsa profesorët po rin dhe bëjnë se hir tupi kafe. O mashallah, mashallah. Fiksit, ndodhemi në shkollën nënvjeçare Mustafa Grebleshi, njëkohësisht edhe pranë gjimnazit Sandër Prosi. Në redaksinë e emisionit Fiksfare kanë ardhur shumë ankesa, pasi siguria në këto dy shkolla është zero. Siç e shikoni, nuk ka asnjë oborr ku fëmijët e shkollës nënvjeçare mund të luajnë orën e fizikulturës dhe makinat kalojnë vazhdimisht duke rrezikuar jetën e tyre. Këtu e keni oborrin e shkollës? Po. Nuk keni frikë se këtu ka makina që kalojnë? Ja. Jo, jeni mësuar kështu? Pa. Ju jeni onorë në fizikulturës tani? Jo, neve do bëjmë reshtin dhe pasë do futëmi në klasë. E bëni vetë reshtin, a? Po mësuesin ku e keni? Buka të dhe pasaj nga mërë neve këtu ke rjeshti në fërbranda. Dera është e mbyllur aktualisht. Nuk ju kontrolon asë njerë ju këtu? Jo, asë njerë. Qa klasë jeti? Në klasën e 4. Në klasën e 4 dhe ju dini lësë në vitë? Po, dhe e presim dhe sa të na vizysha që na marri dhe futemi në klasë. Orën e fizikulturës ku e zhvillon? Zhvillon atë të fizikulturë, kemi një dhomë dhe... Një dhomë të vogël. Po, në domë shpërti. Kërë një oborë të matë, ku t'keni siguri për t'luar? Po, por, ka shumë makina, kështu që... Nuk keni frik? Kam frik, por qëfar t'i bësh? Ti e në klasën e dytë. Ku e keni zyshën kujdestare? Ju keni një zysh kujdestare, apo jo? Po. Po ku është ajo tani? Ajo është aty lartë, se di nuk e ku është. Nuk ju kontrolon? Jo, po në rrisë... Lëkë shumë në gjundje të lirë, a? Po. Po pse keni dalë të për jashtë asë? Tani mësusja është brenda, tashi mësusja tashi vjen edhe nga merë brenda. Aha, po këshu ju lëtë lirë njerë, bëni qa doni tani, e? Eh? Po. Atere, Kalamaja, shkolla ka roja apo jo? Jo! Jo! Nuk ka asë një roja, po kusha avde e mbyllë derën? Pastrusja. Pastruset. Në çfar klase je? 6-tën. Klasën e 6. Po. Nuk keni frikë se u vin makina, ka makina? Kemi po. Kemi po. Ço të bëjmë? Po pse rini për jashtë dhe nuk futeni brenda? Kemi fizikulturë. Keni fizikulturë e bëni këtu për shefin tuaj. Po profesor fizikulture keni? Kemi. Ku është ai tani? Tu ishte. Ri brenda. Ri jashtë. Ose te ka. Po. Fëmi, kjo është oborri që keni ju besoj, a? Po, këtu. E qa lore është vilon juve këtu? Të pa luftash, të pa djekë, të pa djekë, bol. Boni të gjitha? Po. Nga këtu ju orienton dhe presori fizikulturës? Po, po. Nga njerës tjeshtë të në tjerë jashtë, pas e orientojmë i vetë. Pas e orientojnë i vetë, ju le për jashtë, dhe? Po, po, po. Ku, qa bën a i? Open bank, open bank. Të gjimnazit, aty e bëm palestën, po aty është bë parking. Është bë parking, e? Po. Nuk është më për lojra. Nuk kalim shumë makina. Kalim... Dhe shtoj e vim të sejtë. Sepse janë shpia atje dhe shkojnë në përshpia të vetë. Në njëherë, sepse janë... Sepse dhe shpis atje. Se rrinë në rrugë. Se bërte, duat e fletë gjumë, se bërte. Roja, ku është roja shkollës? Je ti roja? Ti pastrone dhe je dhe roje. Në këtë shkollë nuk ka asë roje, nuk ka asë oborë. Nuk shqetsojeni për fëmijët tuaj?
Po ne shqetësohemi, po çfarë bëjmë, ka që shfuqia. Keni kërkuar shkollës për të pasur këto kushte? Kërkojmë ne kur këtu ka instanca të tjera që duhet ta verifikojnë këtë punë. Çfarë keni u djalin, vajzën, nipin, mbesën? Çfarë moshë, çfarë klasë? Klasfar. Klasën e po patjetër, pra ku dëshirësia është akoma më e madhe për një fit klasfar. Çuni juaj është në rrugë, bloz me fëmijët në mes të makinës. Kemi faja, çuni s'ka faje, kanë fajin. Keni menduar ta ndroni shkollën sepse nuk jepet zgjidhje situatë? Jo, s'kemi ku ta çojmë se i kemi afër fëmijës, si bajmë do? Ja keni lënë Zotit në dorë, kujdes. Kemi lënë Zotin në dorë. Çfarë të bëjmë? Drejtori. Keni merak që fëmia juaj luan mes rrugës? Patjetër, patjetër. Siç e kemi merak. Marak këtu, marak rruga aty, është si rruga. Ato vërtet kanë vënë vjetë bardha aty, po të smoshim makinën gjithë ditën si më çon autostradë. Po s'ka asnjë lloj, çdi. Mesën. Çfarë klasë? Tretët. E keni parë që los këtu? Kom po, po, po. Nuk e frikë? Kom është e të bëjë? Ske ku të bëjë? Ku shpytë? Vë keni kërkuar për sigurinë e fëmijëve tuaj? Kemi kërkuar. Nuk kemi rati se los këtu në mes makinë? Kom pra po qarë, kujtë, kujtë i tretuajtë? Shtetë i nuk këthe krytë. Nuk o puna se o fajë vetëm mësusit. Nuk ka shtetë, a shef shtetë i si ku janë? Makinat parkuar me fëmijët dhe fëmijët që luajnë këtu. Ja, nuk ka kryqësore aty. Janë bërë 2-3 raste që janë për plasë fëmijët. Pse s'kemi merak? Mos kemi merak, s'vim në këto. Në punë jemi, vim në interesojnë për fëmijët. Ashtu, a vetëm nga meraku që mos dalin në rrugë. Po çfarë? Keni thënë mësueseve që mos t'i nxjerrin orën e fizikulturës në rrugë? Ato do luajnë, çka do shkojnë? Ku do shkojnë këto lodhë? Nuk ka as oborë as. Ato s'ka as oborë, ato s'ka as sport. A nuk keni frikë që nipi juaj mund të luajë me top këtu ku kalon makina? Vëllai, për çfarë makina un konverti gjithmonë, po thon s'kem çka bëjmë, s'kem çka bëjmë. Ju e sillni se s'keni mundësi ta çoni në shkollë tjetër apo jo? Po ç'është është. U pasgarujt Zoti o kalamaja deri më sot vallaj. Po, jo kanë drejt prindrit. Po kanë të drejt prindrit, po. Shiko. Çdo e keq e ka i mirë dhe kjo ka të mirën e vet o devo. Kush e mirë këtu? Ja pra ta them un, kalamojt luajn futboll aty në rrugë. Po. Mësojnë edhe rregullat e qarkullimit rrugor. Kështu që pos u bot futbollista, bëni polica. E... Po. Se ne nuk mund t'i lëmë që të bëhen me pahir futbollista ose polica rrugor. Shkojmë interesohemi pak tek Bashkia e Tiranës. Tak tak aty. Fiksfare u interesua pranë Bashkisë së Tiranës për problemin e nxënësve të shkollave Mustafa Grebleshi dhe Sander Prosi. Në përgjigjen e saj, kjo bashki tha se në planin buxhetor afatmesëm ishte planifikuar ndërtimi i terreneve sportive dhe muri rrethues për shkollat Mustafa Grebleshi dhe Sander Prosi. Pas kësaj përgjigje, Bashkia e Tiranës filloi procedurat e prokurimit dhe të zbatimit. Dhe aktualisht është lidhur kontrata e zbatimit për krijimin e terreneve sportive dhe ndërtimin e murit rrethues. Gjithashtu, Bashkia ka marrë masat për krijimin e një rruge alternative për automjetet, në mënyrë që të shmanget kalimi i tyre në rrugën para dy shkollave. Puc, du palestrë, mo palestrë. Po palestrë ndu më, orë palestrë, palestrë. Po, da kene dhe palestrë, motor, jo, da kene shumë shpejt. Do kemi palestrë? E, da lafim Bashkia e Tiranës. E, po bravo, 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 qof, Lalo, bravo. Ore, jepja dorën Lalit, që më jep mua. Ore, tani nuk e takoj do të Lalim, po ta jap, ty jepja Lalit, që të keqe ka. Po, sa të bëhet palestra, ne në fakt kemi një sugjerim tjetër. Që kalamajt nuk mund ta bëjnë fizikulturën në rrugë. Jo, kjo është e vërtetë. Kështu që më mirë të rinë me profesora tu pi kafe. Po, po ka vetëm një problem. Kush do e paguaj kafet? A, kush se bën shumë veta. Se kush i paguaj kafet? Kush i paguaj?